Kjo është një nga zonat më të mira bregdetare për plazh në Durrës, por infrastruktura rrugore është në gjendje skandaloze. Një nga plazhet e bukura të qytetit bregdetar rrezikon pak nga pak të zhduket për shkak të erozionit. Brenda pak viteve, deti ka hyrë disa metra në brendësi të tokës, duke marrë përpara edhe rrugën. Gurët e hedhura masivisht në anë të rrugës për të frenuar dallgët, por të mos u kryer nga toka, duket se nuk po bëjnë më punë. Kjo nuk ka ndaluar dëmtimet që kanë marrë përpara një pjesë të asfaltit të rrugës. Erozioni detar po shkatëron një zonë turistike mjaft të dashur për qytetarët e Durrësit. Sipërfaqe të mëdha toke po kthehen në zona ujore. Gjurmët e kryerjes detare janë të dukshme. Brezi i parë i bunkierëve të ndërtuara në mezin e viteve 1970 janë zhytur prej vitesh në ujë, ndërsa i dyti her pas here përballet me dallgët. Ndryshimet klimatike dhe zhvillimi urban i pastudiuar beten disa prej faktorëve që po zhdukin një nga plazhet kryesore të Durrësit. Së fundmi problem këtu është rruga, e cila, siç shihet nga pamjet e fokusuara nga operatori Adrianet Televizion, kanë këtë gjendje.